transmitir em Mirserda no estúdio, que não é de sítio que é meu. Mirserda. Pelo menos se é filho de Ditan Sod. Sim, que nem Mangesta tens a conhecer. Por exemplo, Mangesta tens a conhecer com o fundo e digo. Pak pa ndrysh si jo si për para, e janë i mujtë e gjysë për dy, nga ti përbohen, jëmë pensionu totalisht, edhe të është përflej pak ma gjatë. Sa po e shionë këtë pensionimin? Po mirë, jëmë mirë, mirë. Është, edhe klasi është tje me nipa e me mesa, që është që e kam koha ka qenë. Njaftë të bëhe dhe me sportin. Njaftë, 55 vjetë kam qenë aktiv sport, një 18 vjetë si sportist, tani si udhëhes njeri i klubit boksit Prishtina, ma vërë të federat boksit, të një komitet olimpik kam qenë para pranimit dhe gjatë pranimit komitetit olimpik kam qenë sekretari përgjithshëm i komitetit olimpik. Dheri e kemi kripë atë. Edhe një kosisht kam qenë edhe sekretari përgjithshëm prej 2000, pe viti 2000, kom qenë sekretari përgjithshëm i Federatës Boksit Kosovës. Qështu që jo marrë në sport. Vazhdimisht, gjithë jeta, gjithë jeta në botën sportive. Njerë si sportistë aktiv, tani si punëtor sportiv, disa fusha. Njerë basi e kom lënë, njerë e kom u dhejë Shkodër e Boksit. Kom qenë shefi Shkodës Boksit, në Boksit Prishtina. Tani me njerë basi janë i vjetë të gjysh me dy, kanë bërë drejtor teknik të klubit Boksit Prishtina, dhe deri vitin 91 kam qenë drejtor teknik, atëre jemi largu për shka kërëtharave që kanë qenë. Pa tjetër, do t'i hyme dhe asaj ko normalisht detajet edhe kutime që kiti nga jo ko, por edhe të kjo pjesë ndalimi, the që 55 vite karrierë sportive, si lojtar aktiv, pastaj në strukturat të ndryshme nëse mund t'a themi kështu, 2 muaj që tashme je pensionuar plësisht, le themi, a ka qenë pak e dhimshme ajo ndarja, apo e ke marrë shumë me sportivitet? Jo, nuk ka qenë, për pasi që janë ashtu veç shumë si administrator, edhe është e nërma... Kjo ndarje nuk ka qenë e ndarje e prerë, po na jemi pra bashkë edhe bashkëpunojme, këshilohemi me zveti, që ashtu që... Edhe, po më duke të ka marrë mali me një pratë me kalu. Po, ma shumë, ma shumë. Kur pu plak e njeri, po i vike aje. Aje ndjenja. Po, unë për para, ja ku fillu 14 vjeqarë, kam shku në subotit shkollë të mesme, dhe prej atëherë, njeri në vënë, ma shumë kam shku në rrugë, punën e kam pasë, kur kam qenë në Agro-Kosovë, kam punu, kam qenë e kam marketingun edhe reklamën e propagandën e Agro-Kosovë, kam u dhejqë, parajinet, ashtu shkoj që kam 2-3 avdit në parajinet, sa së gjatëshin. Në dhe në ke pas shumë aktive, gjithë kam u tu. Kam pas kontakte me njerës, e kam u tu, që shtu që, por edhe ajo po i vike fundi. Cili është momenti më i veçanë gjatë gjithë këtyre viteve, karierë? Po shpedi. Ka shumë besarë. Së kom e du kur që di është më i veçanë ti kjo apo kjo, por këm pasë shumë dhe qanë të akome dhe sojnë për këtë familjes, lidja e fëmive të mi, sojnë për këtë medaleve, fitoria medaleve të ndryshme. Gara ma e vështirë ndo shta që e ke pasë? Po, këm pasë... Konkurentë më i fort që ke pasë për balë? Këm pasë shumë konkurentë fort, gara të vështira normalisht, është dëshira cilës mu ka... Plëtsu, se unë i kam gjitha medonet e mundshme të fitu me përveç lojnave olimpike. Kam marrë pjesë në 1980 në lojnave olimpike në Moskë, në Rusi. Edhe i kam pas luft për medonet. I kam pas 3 fitore, luftën e 4, të kam hup, luft për medonet. Shte vërtit që pak një... Ma bërën atërë një farë për drejtësi e më qurë një... Kategori banal, të unë isha nërë kampion bote, isha në kategori ma të letë. U bërë në ata të farë pështjellime atje dhe më qurë, jo dhe këmë mërët edhe këtu, edhe mbeta pa medale. Mbeta pa medale. Po, edhe medale në lojnë e olimpike nuk e ka. Nuk e ke. Ky mund tjetë një pengi vogël, apo ja që? Po, jetë ajo. Se... Unë e mbrom isha...
për të qia për cilë e bani dhe në pension, për dhe ajo po vazhdojnë prapë punën. Serisht, po. Edhe ajo është e plëtsume, e mbushur. Gjitha medalet e mundshme i ka marrë. I ka arrit gjitha. Ajo e ka arrit kulmin e kulmit. Edhe është normal që duhet me... Dhe përshu pak se sporti ka shumë garkesa, edhe psikike, edhe fizike. Përsa qërisht ne këtor ka ku kemi problem me peshë. Sidomos ajo, po edhe boksi është pak më i vështirë, sepse goditje që merë pas taj... Boksi është sporti më i rëndë, po nuk është sporti më i rëzikshëm. Nuk është më i rëzikshëm. Nuk është më i rëzikshëm. Ka shumë sporti që janë më të rëzikshëm për jetën e sportistit. Boksi është një bëjtin, a du bëjtin vetë, ka kësi sporti ekstreme e sen, ashtu që boksi nuk është ashtu... Po, duket shikim të parë, po kërë njërë sportistat e përgaditur fizikisht, teknikisht, atëre nuk e kanë atë farë problemi shumë të madhë. Pa tjetër. Tëni, unë për i përmenjë disa tituj që ti ke marë gjatë viteve. Dhe më thënë, kampioni shumë fisht, ish Federatës Jugoslave në boks, reprezentues Jugoslavis, ish reprezentues, kampioni shumë fisht Balkani, kampioni lërave me zetare në Split, fituesi shumë turneve me rënëme ndërkomtare, pjesmarës në kampionate evropiane, botërore dhe lërave olimpike që ne e përmendëm. Pra, sukseset të një pas njëshme që kanë ardhë me vite. Përveç, unë vetëm njerë ka marë pjesë. Në asë një garë, kërkur dyherës ka marë pjesë. Në këto garë ndërkomtare, kampionate evropiane ka marë pjesë 77 në Halle në Gjermani dhe kom medarën e brëzë në vendin e tretë. 78 në kom marë pjesë kampionat bëtëror, jam i dyti kom medarën e argent. 79 në Ljona Mezetare Split, prap jam kampion, edhe aty përveç që kam qenë kampion, jam edhe ish padur si sportisti, më fair play të garave mezetare. Në 80 në Lojra Olimpike në Moskë, jam i pesti edhe jam pa medalje. Pa medalje, që ka të lojra të Olimpike. Pro i këtyre të bajave. I kemi ndërkohë dhe disa fotografi, ashtë më të vjetra atyuja, që ndështa e kishim pas dëshirë me i diskutu bashkë. Gazeta Zëri. Po, nga një dili më ka pru këtë fotografi më duket. Kur në cilin vit është kjo, në mësë e mba në mërë? Vitet e 70, 74, 5. Tash, juve edhe në këto vite duke një super form, dhe më thënë imbajtur, për edhe atër pas këni qënë, kështu. Atër ka qenë të mangullme. Po, kjo është në kampionatin botëror, në më kundër Gjermanit, Karl-Heinz Krieger, një buksjerë që një gjithë shka ka pas të fitume, unë e kur është tërhjek shorti, unë i kampionatit botë të grupit që në kom pas, unë e s'ka pas shansa teorike, unë me kaluat grupë, po i ka. Ka. Edhe kur është e pa mundur, bëhet e mundur. Unë e kom të i kaluat. Normalisht. A mbani kontaktet me ish boksier, me boksier të asaj kohë? Me ish kolegë, ish boksier të... edhe t'ish Jugoslavis, po edhe në për Evropë e botë, po të dëgjohemi, kemi kontakte, se interesat është boksim. Ne, për ata është edhe është një prej sporteve qëli ma shumë të respektojtë, se këndër një rrëngë rrafemi, po kur të kryhet, përqafohemi edhe sheshihemi. Po, në duket si kur e urreni njërë gjithërin mirë, po. Përqafohemi nga nukhima të me bëjtë këndështarit na im, me gadhju daj këndështarit, jo me... I kërisht. Ajo, qka është rëndësishme tash më keni 2 muaj që i një pensionu, po që po besoj që vazhdimisht e përcjellni edhe buksin e tanishëm, cilat janë, si se kemi gjendjen momentalisht? Mirë është, dhe. Se janë ndryshime, ndoshta prej asaj kohë kur ke fillu ti e tash? Ko pak, këto 20 vitet e fundit kemi pas pak shumë probleme, po gjithë shka shkon, kur rritë dërtohen institucionet, mendoj se jemi në rrugën e mirë përgjithësi në sport, në boks gjithashtu jemi mirë, kemi përpara
kemi pas 6 klube në Kosovë. Ta që kemi 24 klube të boksit, për ditë po ka për klube të reja, po ju mëcuhet rinis, mu marrë me sport, me ikë prej këqijave të rrugës, alkoholit e drogës e këtyre. Edhe që fëse vazhdojmë qështu, mësoj që do të të bëhet pura, është pak një problem shumë i madhë, cili e këmë të sekë disa herë, problemi më i madhë është se gjithë kush po hapër klubet që të ashtë i ojë që në rizotër ojë që veritare dhe duhet komunat të japin lehen faktikisht në bashku me Ministrinë e punëve të brendshme për sport, edhe duhet pak me pas kujdes pak ma shumë që janë në klube të jenë të organizume ashtu që është duhet jo. Shumë klube kemi se një njeri është edhe kryetarë edhe sekretarë edhe arkatarë po edhe trener. A letra ku t'i vjen, ku t'i vjen federatë më registruhe, i ka me emna krejt, është në regullë, nevera drejtoria e sportit të komunës, thëtë kjo është për ne, edhe në atërës, përës kemi mundësi me shku me kontroluna. Edhe ajo përdojnë, pak do kështë përdojnë, besoj se edhe këto punë dhe të regulluar, që është të... Një ngjarje të cilën e kemi të freskët është ngjarja para disa muajsh kur disa boksierë të Kosovës nuk u lejuan që ta kalonin kufirin për të bërë pjesë e kampionatit që mbaj në Beograd. Si vlerëson këndikimin ndoshta të politikës në sport? Po, kjo është problemi më i madh. Sporti dhe politika mu përzi. Nuk u zonë sporti dhe politika të përzien. Asnjëherë sporti është për me afru, për me bashku, për me shoqërujes. Nuk është sporti për kësi dalesash, pa marë parasysh, po na e kemi ditë, s'kemi pritë. Une nuk kam qenë, një një avë ditë marët, jom largue, me federatës, nuk kam qenë prezent, po kam qenë të kretë kohën në kontakt, normalisht edhe jemi konsultu, por nuk e kemi pritë se kemi pas për time edhe maheret, një mujtit maheret, Terazit, Qender, Beogradit, është ngrit flamuri i Kosovës, kur është bo hapja solem në atje, problemi u ka qenë se Aleksandar Vučić ka qenë kryetari i Këshillit Organizativ, edhe po më duket si urdhën ka qenë drejt për drejt. Dhe ka përfshirë edhe politikën e të nesë. Nuk e kanë publikuar, nuk e kanë... Na jemi parasit në mënyrë të regull, të kretë, ka shku e pa kur farë problemi. Edhe vesh për njëre e kanë bo problemin, ju ka orë dhe pesha prej i Beogradit, në Kufis që mos me nalëshu edhe. Më do është me gjithë arsyet, jo mëri me shku po pa shenjat shtetit ju. Na shkojmë kampionat më tërë, se cilë sportisë e përfason shtetin e vetë. Nuk e përfason vetë vetë, e përfason shtetin. I është dhe ndër një dënim nëse keni informacionit? Jo, s'ka alo, kur gjo... është një, edhe ashtu me Federata e Boksit botërore kjo, e ima është qësë disa vjetë është në menazimin faktikisht e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar për shkak që ishtu përdo paregullësime, probleme të cilat ka rëndo. Janë ato proceset burokratike që vazhdojnë. Tash të këqyrim që ka përbohet me këta, po nuk presë shumë, eventualisht shumë se një që kam dërmer me tërmer Komiteti Olimpik Ndërkombëtar se është cili nuk lejon diskriminimin. Pa tjetër, sepse motoja e gjithë sportit është nuk ka dalime, dhe më të nësimë nga asë gjinore, asë tetare, asë rasore, dalime. Kërë që është presoj të shkojnë në vend. Për momentin aktualisht, të një normalisht, kemi shumë boksirë të sukseshëm, që për shdo gardë e të regojnë vetën e tyre, po në rangë ndërkombëtar nëse e marrin, dim që Florian Marku po korë sukseset më darë, Robin Krasniqi po ashtu, a i ke ndjekur lojën e tyre? Ndjeki paka shumë. Këto janë... Ose janë kategoritë të tjera? Për boks profesionist, tash në boksi profesionist ka shumë në federata botërore. Nuk është vetëm një federata, një kampion botë, një... Janë shumë. Këmë për cjellur, edhe Robin Krasniqi, edhe Florian Markun, boksi olimpik. Kjo është boksi
seriosht i vërtetë, se boksi profesionist ka edhe kurdisin, edhe janë gjënë kundështarin, e në boksë olimpik s'ka kurdisin, s'ka, po vinë kampionat botëror, vinë gjithë boksert e 206 shtete, vinë për edhe qëta që jënë matë mirë, se si lishtet e shënë boksirin e vetë matë mirë, aty të rjekët shorti edhe s'dijet kushkuj me kenë. Kurse këto me marveshjet, po edhe kontrata që i kanë. Kontrata me marveshje, me jënë pak për ata... Të dyshim. Program dyshim. Ka dyshim. Ka... Po, dozë shumë herë ka shumë luftat mira. Këmë pas Luan Krasni që i ka qenë kampioni Evropës. Një prej... Po, a i ka qenë edhe në boksin olimpik, nën kampion bote dhe kampion Evropë. E këptem. Pra, ka sportist të një formë normalisht në barët... Kanji Krasni që... Apo Robin Krasniqi tash. Ai nuk ka boksu, drejt ka shku profi me. Tash edhe këtë gjalli, këtë marrë me kickboxe me, ka hitë boks, Florian Marku, me sëj, dy deshje i kom këqyur të tira të fundit, me të vërtet ka boksu taktikisht fort mirë, tash, sa shkornë. Ashtë pasaj punë ati. Mirë, ndalimi sërish që këti e thej që ke filluar nga mosha 14 vjeqare. Në atë kohë, nëse rikëthejmë pas në kohë, a i kishe menduar që do kishe gjithë këto arritje, gjithë këto ndeshje, gjithë këto suksese? Jo, unë kam shkur shkollë prej këtu fushë Kosovës, kam shkur Subotisë shkollë, atje lërë kisha kohë në konvikt, kisha kohë të lirë, pas shkollës, edhe kam qenë shumë i vogël me trupa, rastisht i kom po aty ka stërvitit të shajtë, shkojnë të këqyri, që ashtu ja kom fillu. Me shukureshjen, po mbeti profesion. Po ma mirë që kom shku aty, edhe ja kom po hajri në sportit, është të vërteta jo. Ja ke po hajri. Po edhe kom po rezultate, por edhe është, e kom pas një mjedist, jashtë zakonisht mirë atje në Subotisë, shumë shpejt, këmë qenë maj vogli aty, gjithë të mdojshin, edhe mbështetëshin. Favorite. Ja fillova me buksu, fitojshë, qështu, para deshje, shtishin duele, dikur ja fillova, u mora kampioni Vojvodines, edhe 67-ën, ka marrë shkup, ka qenë një maj finalja, maheret, Këmë marrë 5 Subotiçës shkup, edhe jo bo kampioni Jugoslavis, e në 48 kg, edhe këmë marrë të shpitari, kërë u krytë kampionatë, këmë marrë, mora me donër, po shpallën edhe boksjeri Majri, fitu si Majri, më dharë edhe një kupë, kupër, së dishe qysh me pëshef për i babës, se baba e më se dike, atë këmë qurë shkolla, atë këmë shkolla, në atë kohë shumë pak, Po, nga të regohet dhe këtë pjesën e familje, sa kanë qenë bështetës, kur i të regove babit? Po, se jetu marrë kështu profesionalisht. E ka lezu kër i më bëmë prezidenti kampion Jugoslavis 68-ën, e ka lezu vetë Bogujevë si e mbrojti titullin. A po dhe ka marrë veshë që po mërë në sport, që se ka ditë kër i fillim që po mërë la. Se kër i kom shku shkollë, jo mu marrë me sport, po... Qka të takurë takurë për herë në parë? Qashtu ka qenë koha, shumë pak shqiptarë janë marrë me sport, edhe në fillim kërë ka marrë dhune Prishtinë, ka marrë 1969-ën, jo këthy prej Subotiçës, se ku këri shkollën atje, ka pas kontrat me kurudat e Kosovës, do ashtë me shku me punu, e kisha probleme, ka pas me ja fillu në shtatorë, E ja ku fillu... Ka pas, do të një rukëtim shumë i gjatë. Përse kom qërës bursist, do të ashtë më këthi, që ashtu që... Po, ku po mirë tani, ja fillu më këto në Prishtinë. Prishtinë atë kohë s'ka qenë ku me di qëfar klubi. Po shumë shpejt tani edhe klubi më kësi Prishtina. U bone mu edhe na kemi më do rekorde. 5-her kampion të Jugoslavis, ekipi 6-her kampion. Po edhe ato, na kanë dëmtu, na i kanë marë se... Me të vërtet kemi pas një ekip. Kemi pas regull, kemi pas një trener shumë të madhë, Lani Morin, kemi pas njerës cilë kanë udhëheqë,
udhëhecës të klubit, kryetar të klubit, ka qenë Agim Zatriqi, Vigjeri, Shkerze Rizo, dhe njerë cilët kanë këdhorë shumë kontribut madhë për atë klub, edhe ka pas regu klub, sportista të jërë pagu, s'ka pas shumë atëre, se sportin ka qenë amator, ashtu edhe është qujtë. Ta është nuk është po boks amator, ta është boks olimpik. Por atëherë, ka ndryshuar, tash marrin bursa, marrin rroga, varet për klubet që është. Pa dyshim, tashmë edhe mundësit janë ndryshme, edhe janë shumë ta në fakt. Tash mundësit janë shumë të mdoja, përveç që për ndonë shteti, se shumë qka është rëgullu edhe me dokumente, edhe me... Por kjo ligji për sponsorimin është një privilegjeve më të mira, cilat ndoj... Shteti ka bo për... Për lejtarë. Për botën e sportin për gjithësi. Duhet me shfrydzu ligjin për sponsorimin, pa se 30% të obligimit të tatimor të dohet për sportistë është shumë e madhe. Edhe dashtë në për komuna, në për klubet, ajo në ato cila duhet mu forcu, pa u forcu, se shumë qka në hierarkinë sportive, federatat, komiteti olimpik, jërë në regullë, jërë të organizume, edhe plus kemi në mbështetje për i shtetit, po është problemit e klubet në për komuna, në për varet komuna, për komunës në komuna, të vogla nuk kanë mundësi, edhe me nashtë nuk kanë. Nuk i kanë mjetet e nevojshme ose infrastrukturën e nevojshme. Gjithsesi, për fund, dalim pak edhe tek jeta familjare. Ti the që tashmë po e shijon edhe këtë pensionin me nipri dhe mbesat. Kush do e trashegojnë familjen të uaj? Ka trasheguar dikush këtë punën e bosit apo s'ke dashur? Jo, unë edhe vlovi e mështë bajri, qëli ka qenë pas me së botit gjithashtu në shkollë. A edhe aje ka buksu atje, ka buksu edhe në Prishtinë. Tani e kalonë dhe ka qenë njerë në atë kohë ka punu si trajnjerë me tritë, një kohë ka qenë gjatë prezidentë si kuptarës Kosovës, tash edhe ajo është tërjek, se edhe ajo është një vjetë të gjysë bajrisë e une, edhe ajo është tërjek, edhe e ka klubin e bokës të këtë në fushë Kosovë, edhe po vazhdojnë me punu, e salë me tritë. Me gjeneralë e rea. Është problem kur sportit të hjek, sportit nuk përre... Së mërë është mu largu prej sportit. Unë e për veti, unë e vetëm sport për qëllë. Mund bësh një bau të vogër, po si i kënë pastaj. Unë nuk e di, se majnë mërë që kom lalë, jo më shku me kështë televizorë, mi ngu lajmet pas luftës e krej. Para luftës, por në katë kohën e kemi për qëllë lajmet gjithë, edhe këtë luftës, po pas luftës e krej. Vetëm sportin e për Dhe kështu do mbes, besoj, ne të falenderojmë shumë që ishe këtu, nga të regove pak nga rrugëtimi jotë, nga gjitha to tituj të fituar, nga gjithë pengjit, po edhe të mira që i ka pasur gjatë gjithë këti rrugë.